Gjyshi im kishte vetëm një vajzë nga martesa e parë dhe nuk patën fëmijë të tjerë dhe efektivisht do shkatërohej trashëgimia, ai ishte i vetmi djalë në shtëpi. Dhe edhe pse ishte në mosh shumë të rritur, mori gjyshen. Dhe kjo grua këtu erdhi në shtëpinë tonë edhe çeli 6 filiza. 4 djem edhe 2 vajza. Dhimbja më e madhe e saj është humbja e djalit, të njëjtë prej djemve të voglit në moshën 12 vjeç. Ajo nuk e ka marrë veten që atëherë, po ajo është grua shumë e fortë dhe e mbushi shtëpinë plot. Por gjithë të fëmijë ajo duhet i rriste vetëm, sepse gjyshi u nda nga jeta shpejt. Dhe me rritjen e fëmijëve të vet dhe martesat erdhëm në jetë dhe ne të tjerët, i shtuam përgjegjësitë, sepse në kohën e regjimit dihet në fshat ku jetonim ne, gratë ishin gjithë ditë në punë, në kooperativa, në punët të shtetit. Në punët të vështira. Dhe gjysha duhet edhe të na rriste ne, por edhe të punonte, të gjente mënyrat për cilë pak të ardhura më shumë. Ata që janë rritur në fshat në kohën e diktaturës e din shumë mirë se sa e vështirë ishte të mbijetoje. Sepse në disa vënde, pagesa e një ditë pune strapacuse ishte 30 lek të vjetra. Dhe 30 lek të vjetra mund të blijej vetëm një buk misri. Dhe gjithë nevojat e tjera nuk dihet se si do të plotësoheshin në këto familje. Dhe gjyshja mbushte një kosh të madh me fruta, se kishim shumë pemë, shumë fruta, edhe i shiste në peshkopi, ishte pak më lartë se ne dhe ati nuk bëheshin shumica e frutave. Pa i kosh ishte aq i rëndë sa mezi e ngrinin dy veta. Ajo e mbante vetë? Ajo e mbante mbi kurriz, edhe më ka treguar një histori një herë, që një urë që kalon të matin, ishte e prishur, pa dërasa, edhe më atë koshin e masë që mbante mbi supe, mbi shpinë, mbaj këta dy telat, këmbët në njërin tel, edhe duart në telin tjetër, edhe e kalon të rrugën, urën. Ku më ka treguar këtë, nuk mezi e imaginoja se si mundesh një grua me gjitha të vuajtë që kështë kaluar, ta bënte këtë gjë çdo ditë. Dhe nga ajo kohë, unë mbaj mend imazhin e asaj që gjithes një kodre, është një kodre shumë e bukur përballë shtëpive tona. Dhe imazhin e asaj që çapitej në mëngjes me atë koshin e madh kur nisej për të shkuar dhe në buzëmbrëmje kur kthehej dhe nishim aq të lumtur në buzëmbrëmje sa sa vinte na sillte karamele, biskota, gjërat që mund t'i kishte marrë, edhe që ne nuk kishim ku t'i gjenim aty ku ishin. Dhe na shpërblente për atë kujdesin që ne mund kishim të reguar, sepse kur ikte vikte gjithmonë me këshillat, ju lutem rrini urt, mos bëni gabime. Edhe ju ishit sjell mirë dhe i merituat të gjitha ato gjërat e mira që ju sillte. Tani ajo gjyshe është sot 96 vjeç, siç e thash. Dhe nga ajo shtëpia ku kishte vetëm një fëmijë, një vajzë, sot aty janë përveç tre djemve të saj, që janë babi dhe dy xhaxhallarët e mi, që janë familjet tona aty dhe dy hallave të mia të dashura. Ajo është me 14, ndoshta, apo më shumë, jo, do të jetë me 17, nipër, stërnipër dhe stërmbesa. Dhe gjëja më fantastike që krijohet atje është në verë, kur mblidhen të gjithë atje bashkë, dhe ajo i dëgjon gjithë dëshirë, dhe më thotë mua që kjo është zhurma më e bukur e gjithë jetës time. Dhe do doja ta dëgjoja vazhdimisht të zhurmën këtu. Fantastike. Sepse ata mblidhen të gjithë si një ushtri e vogël dhe bëjnë rrëmuj, bëjnë zhurma të latarshme nëpër oborrë, nëpër pemë hypin. Ajo i kundron aty e lumtur.